teksa lexoja historinë e saj, më duk sikur një sistem zinxhir me probleme nga më të ndryshmet ndodhin jo vetëm rreth saj, por edhe rreth familjes së saj. Dhe thoshja, si ka mundësi ne vim vetëm një herë në jetë dhe kemi kaq shumë ndralla, atë zgjidhen ato të shohim. Vanessa. Mirë se vjen. Si e? Mirë, urdra, urdra, udu. Vanessa, ti vjen nga? Unë jam nga Korça me origjin, origjina babit, jam rritur në Greqi dhe në Tiranë jetoj aktualisht. Për disa vitesh. Ok, ma trego pak që nga fillimi historinë të ndë. Atëherë, kam që vetëm 7 mujshë, kur prindet e mi janë darë, dhe kam që bebe, vogël, më kanë treguar gjyshëri që janë darë për arsye se kam pas mos përputhje karakteri, zjeshin shpesh, babi nuk punon të shumë, edhe mendoni që nuk ishte i duhur për mamin, babi. Edhe kështu që prindet e mi ndahen, mami ka ndëjtur me mua deri në moshën 2-3 vjeçare. Dhe ka ikur, është larguar nga shtëpia e gjyshërve ku jetonin bashkë. Gjyshëri ishin nga ana e mamit apo nga ana e babit? Nga ana e mamit, sepse unë jetoja me mamin dhe me gjyshërit nga ana e mamit. Nga ana e babit nuk jetonin. Babi u largua, domethënë, kur u nda nga mami u largua. Isha shumë e lidhur me mamin, siç më ka treguar dhe gjyshërit, normal. Po vjen një moment që mami largohet ikën, njihet me dikë, dhe largohet për në Itali me atë njeri, është burri i saj aktual, do me thënë. Qërën, dhe ty të lanë në Shqipëri? Po, me latë i prindet e saj, do me thënë më braktisi, thjesht iku me atë në Itali dhe nuk u këthyë për disa vite. Pa të lidhje me të? Jo, jo, biles dhe kur shkoj në Itali, në bas disa ditësh, ka marrë në telefon dhe ka të reguar, ka thënë që s'ka patur kur ajo për me ju thënë, do me thënë pse hika dhe pse duhet ta lija fëmijën tim të ju, thjesht duhet hikja, vetëm kaq ka thënë. Dhe ka ikur me atë. E ke takuar më mamin? Mamin unë e kam takuar kur u bëra 13-14 vjeç. Atëherë takoj mamin, mbas shumë vitesh do me thënë. Si ishte takimi? Gjyshërit. Më pa, ira pak të fikët, se normal, kishte shumë vite që së më shikonte, edhe i erdhi shumë rënd, do me thënë ajo pjesa që kur më ka lënë, edhe sa isha rritur. Aty pastaj, burri saj, i thot që dua që ta marrim vajzën me vete në Itali. Edhe unë pranoj, i them babit, ba, unë dua të shkoj tek mami në Itali. Babit, pse ti krijove lidhje me babin, se the që babi kishte ikur? Po. E trego pak atëre pjesën e babit. E lëm këtë momentin e mamit. Falë, ka të shumë emocioni. Po merak, po merak. Atëre, që nga mosha 2 vjeçare, qëfar ndodhi me babin? Atëre, babi u largua, martohet me dikë tjetër. Po. Edhe këshu, unë vazhdoj jetoj me gjyshërit, po a dite që më ka lëm mami, unë pësoj një temperatur të lartë. Me pasoj syrin e majtë. Unë të vret pak, kam problem me njërën sy, edhe tani vazhdova kam ndetur me gjyshëri dhe në moshën 7 vjeqare, vjen babi, më takon për hertë parë në moshën 7 vjeqare, ndërko që mami kishte ikur. Si e prite këtë takim? Nuk e di, unë i largohesha, nuk është se e doja babi, nuk e një janë, normalisht. Të kishin folur? Të tregonin, më kishin folur. Qëfar të kishin tëmë për babi? Po nuk është se më kanë rritur ma të frymën e mirë që është babi jotë. Biles gjyshi dhe gjyshi amë thoni ka vdekur, nuk është babi. Tani, deshën s'deshën ata, babi këmgulli, erdhim, takonte, më ka ardhe të shkolla, atje ku kam pas shkolla në Durës, se jetoja në Durës me gjyshrit, edhe më takon, më silë të dhurata, tani, foli dhe me gjyshrit, ta unë du të marë vajzën, dhe bin dakord, që babi të më merte mua. Ndërko që kishtë edhe martesën me gruan e tretë. Ku jeton të? Ka pas dhe një martesë para mami tim. Oke, pra mami ishte e dyta? E dyta, po. Tani kjo e reja ishte e treta? Po.
Po, ka pas një martesë, ka pas, do me thënë, pa, edhe një vajzë, ka dhe një vajzë. Atëherë prit pak. Par. Po, unë jam e dyta, fëmija dytë. Fëmija e dytë me gruan e dytë. Po, gruan e tretë, do me thënë që se ka dhe as atë, ka dy fëmi. Okay. Një djalë dhe një vajzë. Sa fëmi e një gjithë se nga babi? Katër. Katër, po. Okay. Vendosej që të shkonit në ku? Babi e tonte në Greqi, në Laris, me pra. Gruan e ti. Më merë, më shkëput nga gjyshërit, e ka pas shumë vështirë se kam që shumë e lidhur me gjyshërit, dhe i doja shumë, po nuk ishin çfarë të bëni dhe ata, sepse ata i mban të daja, daja im. Dhe daja më lëshoj, më ladë, më thënë tha, le të shkoj me babajnë e saj, është drejta e saj. Ti shkove dhe gjete në Larisa, babin me bashkëshorten dhe po, me dy fëmi. Edhe dy fëmi. Si të pritën? Me thënë drejtën, gruja vetë nuk është se mdonte. Ishte shumë gjeloze, agresive, edhe pak e frikshme, se unë isha dhe fëmi, isha 10 vjeç. Kam ndëtur do me thënë një vit, të hala, të gjajat, dersa mu bajo aplikimi i vizës për në Greqi. Shkoj aty në shpi, shof njerëkën, e takoj, nuk është se më dha në ingrotësi, ose në i loj afrimiteti, po ka qënë dhe shumë e keqe. Do me thënë mua më ka pas kishajtu shumë. Pse çfarë të bënte? S'më lind asnjëherë të rija me fëmijët e saj. Ishte shumë xheloze në shumë gjëra. Do të çojsha në mëngjes të bëja punët e shtëpisë se s'bën, para se të shkoja në shkollë në Greqi. Duhet ta bëja bukën vetë, domethënë, dhe të shkoja në shkollë. Edhe kështu vetëm me frikë jetoj aty. Ikte babi, më nxirrte jashtë, borë shi, nuk kishte lidhje ajo pjesë, thjesht dilja jashtë. Kur vinë të babi, më thonë të mos të trego babit se kemi mua betë tjera bashkë, gjëra, shkupton si presion. Po kam qënë dhe vogël dhe kam pas shumë frikë. Biles kura jo kalon të unë thjesht ulja kokën. E kam pas si tip, si frikë shumë të madhe. Kam ndetur këshu në Greqi, vazhdimin e shkollës, do me thënë e bra në Greqi, nga mosha 10 vjeç, dhe në moshën 14 vjeçare. Pra për 4 vite ti ke pësuar këtë presion, leta po, quajmë nga njerë ka po, jote. Po, po, edhe shkoja në shkollë, aty që liroesha, se nxënësit më doni shumë, mësuesit po ashtu, kam që shumë fëmi, si ta them, shumë e urt, e dashur, kam që nxënëse shumë e mirë, biles kam pasion muzikën, e kam mëndër, nuk e di nëse do më realizohet një dit, por që... Kuj dihet? Nuk e dihet. Kështu, në moshën 14 vjeçare, babi dhe gruja e vetë, do me thënë, bin të akord për të ardhur në Shqipëri për të bërë një shtëpi aty, në Shijak. Sepse vllajin nga babi, me gruën e tretë, e kam aftësitë kufizuara. As nuk fletë, as nuk ecën. Edhe, kur a i vinte në Shqipëri, gëzoheshe. Kur vinte në Laris, këte ka pësuar atë vitin e fundi, do me thënë, kur isha unë 13 me 14. Kur vinte në Laris, bëshe kej, qante, mekeshe, dhe për shëndetin e ti, do me thënë, për ju të shëndetit ti, vendosën që të këthej në Shqipëri. Edhe, po ti? Unë me ata, normal. Me ata. Vje në Shijak edhe ti? Po, po, dhe unë. E le shkollë? Po. Babi, moqi nga shkolla, se në thonjë zav, fanatik i madh, edhe nuk ishte ekonomi për të më shkolluar. Për të më shkolluar. Ku fute në punë? Dhe ja nisë punës, si fillim në rrobaqepsi. Shkoj aty, po nuk është se nuk po mundesha që ta merja si punë, të punoja, nuk po e kapja do të si punë. Edhe kështu që shkoj në një fabrik petash. Fabrik. Ishte si tip shpje, tonë kështu e vogël, edhe kishte punëtor, që pishtin petat, bënin petat gati, kështu gjërash. Pet byreku? Po. Okej. Jo, thjesht i pishtin petat, Qar? Dhe me thë nuk është se bënin byrek. Jo, e kuptove, kuptove. Shisnin petat të pjekura. Po, edhe vazhdoj aty punën, gjdo pages që merja e qoja tek në shtëpi, do me thënë. Unë jetoja në katë dytë, gruaja me fëmijët jeton të në katë parë. Asnjëherë nuk lidhesha me ta, do me thënë, që të rija me një vënd me ata. Ti konsiderove në njerë si motër e vla, po jo? Ata po, normal, më donin, po gruja e babit asë njërës më gadash. Gruja e babit gjithmonë dinte të më veçonte. Të... Sa vjeç ishe kur fillove punën? Unë kam qënë
14 vjeç, ku e nisa punës. Do të thënë sa jam ka marr në Shijak, aty ja nisa direkt puna, se pa. Dhe sa orë punoje? 8 deri në 10 orë kam punuar. E kam pas 1000 lek orën. Çohesha në orën 5:46 mëngjesit dhe vija mbas ditën në shtëpi. Në këmb, shkoja në këmb, vija në këmb. 14 vjeç. Po. Pastaj mbas vazhdimit të punës që kam vazhduar punën, vjen një lajmtar një komshiu jon aty tek shtëpia, edhe thot për rast martese për mua. 14 vjeç. Po. E vjen dhe thot që unë dua dorën e vajzës të Kastriotit, sa ashtu quhet baba im. Dhe babi vjen, do me thonë direkt, sa i mërë vesh të lajmi, vjen direkt. Se edhe ata të kanë dashur, paka shumë, që unë mos të rria me ta. Edhe unë, ndërko që doja që të lirohesha, mendova që pjesa nëse doj pranoj, do lirohesha dhe do ikja nga vujtjet, po ndërko vujtjet të shkuan dhe më shumë. Pse pranove që të martohesha? Po. U martove? Po. Pa mbushur 15? Po. Shkoj aty, ajo familje në kryet të 4 ditve, do me thot bëhet ajo adeti, vjen në shtëpi, vën unazën. Ti ishe 15 vjeç. Gati 15 vjeç. Po bashkëshorti sa vjeç ishte? Ai ishte 15 vjet më mase unë. Kish pas dhe ai një martesë më përpara, do me thënë. Pra, ai ishte rreth 30 vjeç. Po. Edhe si shkove me të? Një fshat, në një fshat shumë të humbur, që aty mund të ishin 5 shtëpia. Rruga Zhavorit quhet vendi aty. Edhe atje kalova shumë keq, normal, çohesha në mëngjes në orën 5:30, se normal fshat, lop, pula, toka, punët e fshatit, si më thon. Aty mësova shumë gjëra nga jeta. U bra më e fort akoma, u bra më grua. Sepse zgjesha në mëngjes, larë këmët e vjerit të vjerës, ju bëja kafen, bëja gati qumështin, sepse vjeri dilte, shiste qumësht, spinaq, to gjërat jeshile, edhe i bëja gati me vjerën, shkoja bëja gati bukën, bëja gjellën, bëja punë të shpis, laja shplaja ish bashkëshortin. Ai nuk punonte, ai thjesht dinte që të dilte, për qefet e veta, të deheshe, të luante bigjoz dhe të vinte në orën 3-4 mëngjesit dhe të haja unë dhunën e ti. Edhe të dhunonte? Po, më kishte tonte shumë, biles nuk më linte fare, nuk më lironte fare, s'kishte shansë. Nuk fole pak me babin, me fëmijë? Po, i kam treguar babit, i kam thënë, ba, të lutem hajde, i treguar edhe shenjat që kisha nga dhuna. A i thjesht ka ardhur aty në shtëpi, si çdo vjerë, po nuk u tregua ashtu që duhej. Një baba tamam që tonte ti, më kishte tonë mu vajzën, ti fliste, ose më merte nga aty. Fane. Po thjesht, ka ardhur aty, ka pyr kafen, i kemi vën një tekje rakise, babi, i ka qef këto alkoholin, baba im, edhe thjesht ka thënë që mos bëni kështu, vetëm ka që mbaj mend, që ka thënë, duhet të ndryshoni pak, mos u zini, mos u bëni, nuk hyri thellë me pak fjalë. E sa vite vazhdoj kjo dhunë? Jo, gati një vit e 2 muaj kështu. Thash, unë dua të shpëtoj. Dhe vërtet, nuk po duroja do të më nga vujtjet. Se nga vujtje shkoja në vujtje, nuk isha ndonjë lirim. Më duke shë vetja si grua e madhe, si kur kisha kaluar shumë gjëra. Tani këthemi pak tek mami, rimarim mamin. Mami thej që në moshën 14 vjeçare e pe. Po. Kjo ishte për parë se të martoheshe. Për parë se të martoheshe, ku isha në punë. Kryove një mardhënje me mamin? Atëherë, më merë një ditë në telefon nëna me gjyshin. Dhe më thirë më thotë, hajde, se unë shkoja të gjyshërit në Durrës. Shkoja, shikoja. Hajde, se kemi një surprizë. Shkoja ti të shpia, po unë e mbaja më në mamin këshu në foto, për që si shosh me qartë, kuptonë? Edhe shkoj aty shoh mamin, kësaj i bie fikët. Mamit bëhet keq, normal kur më sheh mua se isha e rritur. Edhe thot bija ime, mami, sa më ka marr malli, po nuk e pash edhe shumë mirë psikologjikisht. Nuk e pash dhe mirë, do me thëmë me burin e saj, nuk më dukesh e mirë marrëdhënia me të. E kishte si frikë, më dukesh, nuk e di. Atë ide më dha
atë kohë kur e pash. Dhe më thot, vajza ime, a do të vish me mamin, të jetosh me mamin? Unë në atë momente u lumturova, ta shqyqyr, o zot, do shkoj te mami, do bashkoj me mamin. Edhe nëna më gjyshin duke qarë, duke thënë që... Më në fund. Më në fund, po. Edhe, thjesht, i them babit të më japi një vërtetim, një letër, se unë isha me mbimin e babit, se bra gjyshin. Ku isha e vogël që erdhi mori babi. Një prokur, doj. Një prokur, po. Që, dhe babi ta dha? Që, po, ma dha babi, pranoj, po thjesht më tha kaq. Do hikësh, po s'do kthesh më. Në që kuptim? Nëse shkon të nëna jote, nuk, edhe nëse ajo të lën apo diçka, se jam e sigur që ajo do të lëj, nuk e di ku e dinte këtë sigurinë se ku e kishte, po thjesht ta nuk kthesh më. Pra të mbylli derën. Se të mbajta unë, po. Se të mbajta unë dhe nuk të pranoj, qofse vjen pastaj, prap, me më kërku ndim. Edhe, kështu që e marrë të prokurën, marrë pashaportën, shkoj të nëna të gjyshi, i bëj gati valigjen, edhe takova njerëkun, mamin, takova nën dhe gjyshin, se u bëm shkove gati për me ik. Jo, nuk kam shkuar në Itali, jeshtë, u bërëm gati. Po. Dhe vendosim valigjen time në makinë. Lëviz dy hapa me makinë dhe ndalo makinën, zotria. Dhe i thot mamit që Alketa, se Alketa qëhet mamim, biologike, shiko thot unë ndrova mëndje nuk mund ta marr vajzën tënde, se unë si kam fëmijët e mi, kështu që as vajzën tënde se marr dot. Kështu që po të le të zgjedhësh o vajzën o mua. Se mua. Ajo nuk e ka menduar fare që ose ta mendon të apo diçka ose ton të vajza direkta, e thjeshta ty shyqo, se shyqo që e të buri mamit. A unë thashtë se ishte italian? Jo, jo, shqiptarë është, po jo, ka vite... Nga emri e kuptova? Kishte letra italiane. E kuptova. Edhe të shyqo i thot dhe më lëdhë mua në mes... Të zbriti nga makinë. Rrugve, po. E kam bërë gjatë me polici faktikisht, se s'kisha ku të shkoja. Wow. Shkova në polici, po, denoncova burin e mamit. Thashë... Ai e dhunon mamin, këtë e shtova me thënë të drejtën, se nuk e dija ishte e sakt ose sigurt, po thjesht doj që unë me doj mos tisha me mamin, nga që nuk isha dhe ku të shkoja, faktikisht. Po sepse babi nuk donte ri, këthemi tek historia, babi erdhi në shtëpi dhe tha thjesht, mos bëni kështu, piu kafen dhe rakin dhe iku. Ndërkohë ti nuk durove dot më dhunën dhe një ditë se unë do iki. Stop. Ku ike? Atëherë, kam qënë vetëm me robat e... Trupit edhe një telefon e kam pas dhe një nas. Ike? Ika. Ku? Mora autobuzin që dalon të aty dhe shkoj në Durrës, në plasht të Durrësit. Në telefon hap një Facebook. Ama, për motrën e dje që kishte emrin Kristiana Ibro. Motra, motra nga babi, martesa e? Nga martesa e parë, po. Nga martesa e parë. Se unë, po. Okay. Është 2 vjet me madhe se unë. Edhe e kam njohur motrën, kam nejtë 2 ditë me të, do me thënë ka arte shpia në Greqi, po ka ikur prapë të nëna e saj, se dhe jo jeton të në Athinë. Ti dje vetëm emrin Kristiana Ibro. Ibro, po. Dhe i shkruaj. Dhe në ftyrën e saj, se normal kam nejtë me të. Aha. Edhe shkruaj, se motër të lutem hajde më merë, se jam shumë keqë, jam në mes të 4 rrugëve, më ka ndodhur kjo. Dhe për fatë të mirë, ajo e pa mesajin. Edhe më thot, po, ku je, më trego. Vjen, aty, ku isha, me taksi, edhe më përqafohemi, edhe veç, unë diva që lirshme o ardit, sa që thash, o zot, po kjo, është, do me thënë, është e vërte, lirja, dhe është lirja ime totale, është, si me thënë, doja thjesht të dia, a kisha dal nga i burg, nga i të tunelizi, nga gjitha këto që A ishte ky moment i shpëtimit tënd për fundimtar? Po. Më falni. Edhe në taksi, vetëm i kam treguar motrës dhe me thënë që çfarë kam kaluar për pjesën e martesës. Ja tregova që në taksi, motrë kështu, babi s'map më derën, biles babi më kërcënon të kërë mori vesh, do të vras ku je. Edhe që aty më bëri hasha, babi, jasë nuk. Ndje i turpruar. Po, po, ndje shumë i turpruar se ishte ai mentaliteti. Që vajza s'fundi nga burri. Po, ndërko që ai bëri krim, vet ai bëri krim të vajza e vet, që hoqi nga shkolla, duke ditur që ishe shembullore në shkollë, duke ditur që kishte pasione, ëndra,
që ai mu mi preu gjitha, veç për një fjali do martohesh. Edhe, nejse, shkojnë në Tiran, aty ku jeton të motra ime. Po motra ime jeton me nënën e saj, me gruan e parë, do me thënë të babit. Dhe ka dhe një vla, do me thënë nënë asaj ka bërë një djalë me burin e dytë. Ka pasi martes të dytë, ajo. Pra ti ke motrën? Vetë motrën. Por, atë djalin nuk e kam vla, tamam, gjak, por që unë jam rritur me atë, dhe unë e dua të... Si vla? Së bëhet fjalë. Pra të bëj shem botën, si me thënë. Edhe ai motër më thotë, normal. Se nuk i ka ditur gjatë, se unë kam gjetur 6 vjeç djalin. Ti shkove në shtëpi. Po. Si të priti ish gruaja e babit? Që të bëj pak dallimin. Gruaja e tretë e babit, aktuale kur shkova në Greqi, kur u hap dera, nuk më donte fare, një xheloze, një femër agresive, serioze, e keqe, si shtrig ishte për mua ajo. Po kjo. Shumë e frikshme. Kjo nuk e di, ka një fytyrë ëngjëlli, një fytyrë të bukur. Një grua pozitive, e cilëtër, e respektueshme. Çfarë të tha? E ngrot. Thjesht më ka thënë, mirë se erdhe në shtëpinë tonë, më i bi. Dhe më ka përqafuar direkt. Aty... Unë i kam thënë mami për herë të parë. E kam thirrur mami, i kam thënë mami edhe me plot gojë. Edhe për çdo që më thënë, edhe kur qaja, edhe kur isha keq, edhe kur isha e mërzitur, edhe kur isha e lumtur, shkoj vetëm te krahërorja e saj, se unë me atë flija, me atë fle dhe sot. Në krahët e saj. Edhe atë unë diem femra më e lumtur, fëmija më e lumtur. Më ka dhënë kurajo, më ka dhënë dashurin që unë e kisha munges për shumë vita, edhe prandaj dhe kam ardhur që ta falënderoj për gjithë këtë dashuri, për këtë ngrohtësi, për këtë shpirt mirë që ka, edhe t'ju jap mesazh dhe shumë nënave të tilla që ekzistojnë, shoqyr Zotit, se di që ekzistojnë, kam dëgjuar shumë raste, nuk jam vetëm unë, dhe them bravo ju qoftë që ka nëna të tilla dhe që e duan fëmijën. Si e ka emrin zonja? Kristina. Kristina. Po. Ti jeton në atë shtëpi, po? Po, jetoj që në atë moment unë do me thënë kam jetuar me mamin e motrës, me mamin, me motrën e madhe dhe me vllajën e vogël. Ti ke dhe një tatuazh, diu? Po. Kam emrin e motrës, kam emrin e mamit, nuk është vetëm një. Aha. Edhe kam emrin e vllajt, Alex. Kur thua emrin e mamit, thua të mamit biologjike? Jo. Të se njo fare. Ke emrin e Kristinës? Po. Të mamit të motrës. Të mamit të motrës, po unë për mua është mami ajo. Unë pra të do me thënë, pra të njeri, nuk di qatë temë, jetën e japë, nëse mi e petë mundësia, rasti, që... Vazhdojnë ajo të ketë të njëtin kujdes, të ketë të njëtin energji, si ditë e pa. Biles të kun ajo e ka më shumë me mua, do me thënë, normali, do fëmi të saj, se jam fëmi të saj, po mu ma ka dhenë gjithmonë atë dashurin e madhe, shumë, do me thënë, ndryshe pak nga fëmi të saj, se ka dash me undje unë mirë. Se fundja jo është njëre trishtuar, për një fakt që i ka ndodhur në jetë. Po. Se faktikisht da jo ka pas ato disfatat të saj ku ka qënë ere, paka shumë historia saj përputhet me timen, paka shumë. Që do të thotë? Historia saj ku ka qënë ere. Po, me këtë pjesën e martesës, e vogël, ka pas ato problemet të saj me vlezër të saj, edhe më kupton, është e vuajtur vetë me pak fjalë. Ka patur fëmijë të tjerë? Jo, vetëm vajzën dhe djalin, jo. Okej. Vetëm kaqë.
Vetëm këta të dy, do me thot dhe mua. Po ta pyesësh sa fëmijë ke, do thot tre. Cila është situata e vështirë që po përjeton ajo tani? Vllai jon, do me thënë, ka jetuar me ne, me mamën, që nga lindja deri sa u bë, i bie, ai është 12 për 13, i bie në moshën 11 vjeçare, se një vit ka që ka ikur te babi vet në Itali, se ka babën e vet në Itali, edhe ka shkuar për 3 muaj te babi vet, edhe ai e mbajti një vit në shtëpi në Itali, dhe nuk e ka kthyer më vllain. Edhe mami tani ka rënë në një lloj mërzie të madhe, ankthi, nuk del, nuk flet gjatë natës. Le ta themi pak depresion, por që është pikërisht ai të cilit ti thua vllai im. Aleksi po. Aleksi për cilin ti the që unë shëm botën dhe pikërisht Aleksi ka një vit që nuk vjen. Po, edhe na duket shtëpia bosh, se ai na mbante mendjen. Edhe sidomos për mamin që është pikë dop te saj, është djali fëmia e saj, normal. Edhe e ka marrë shumë malli, dhe jo vetëm për këtë mirënjohje që e ka marrë për të, do a thjesht t'i jap edhe zemër, dhe t'i them që mos u mrakos, mos u bëj kështu, do m'japësh fjalën që çdo gjë do rregullohet, do bëhet mirë, edhe nuk do stresohesh më, nuk do bësh më me ankthe, me gjëra. Një fjalë goje, ëh, se në situatën që është pak situatë delikate, megjithatë ne. Të drejtën është. Ne ja kemi çuar mesazhin Kristinës dhe le ta shohim këtë moment. Jemi gati për t'i përcjell mesazhin zonjës Kristina. Dim që së fundmi, pjesën më të madhe të kohës, ajo e kalon në shtëpi. Ndaj me shpresën se do t'a mirëpresi ftesën për në program, po shkojmë një herë për t'a takuar. Përshëndetje, si jeni? Familja Ibro? Për zonjën Kristina jam. Dhe ta thras mal. Po. Përshëndetje, zonja Kristina, si jeni? Mund të një lutem? Si kaluat? Mirë, ju si jeni? Mund të afroheni ju lutem? Atëherë, unë jam Lora, vim nga Dela Shqiptare, nga rubrika ka një mesaj për ty në televizionin Klan. Pa. Keni ndjekur? Pa. Atëherë, unë kam ardhur të të themë që në telefonin tuaj ka ardhur një mesaj. Së dhe ua, unë jam përgjumë se diskush telefonin. Dashu Kristin të dilën ju ftojmë në programin e Dila Shqiptare, ke i mesaj për të shumë falemderit. Shumë e bukur. Kristina u ngrit nga gjumi. Po. E ngritëm nga gjumi për fatë keq dhe po, ajo, nga që nuk fle gjatë natës. Nga shqetësimi që ka, e morëm këti informacion. Ajo nuk fle fare gjatë natës. Nga problemi që ka për djalin, edhe kështu që flën në orët e parë të mëngjesit dhe nuk fle më shumë se 4-5 orë. Po, nuk fle shumë. Ndërkohë që ajo më përpara juve ju nxirrte për dreka, për darka, ka qenë shumë energjike, shumë pozitive. Biles, kur ne ishim kështu, që mërziteshim ndonjëherë, kupton, streset tona, base nga pjesa punës, ose ndo një mërzime në një shoqe, ke parësysh, ajo na jep të gjithmonë zemër. Kupton, na thosht të qonë, do të dalim me mamin, se ne i themi shoqe kësaj, ne kur dalim, dhe mi kemi shoqe, mamin, motër. A, le të pyesim Lorën, e kemi Kristinën sot? E kemi, Ardit, e kemi, dhe të mos e lëmë më të presi, sepse ka shumë emocione. Zonja Kristina? Wow! Si e? Mirë se vjen. Mirë se vjen, mirë. Urdhëro. Po ti që nga si aktore Hollywoodi. Faleminderit. Si e? Mirë. Më thanë që me zina erdhe. Po, s'kam dash më ardhë. Nuk doje. Se që të kam bërë? Jo, nuk isha si gjë me ty, për kundra se për të kam shumë respekt. Faleminderit. Po, s'kam shumë mirë me veten time.
Probleme? Kam fëmijën larg edhe... E morën vesh, na e than. Edhe për djalin. Ke komunikuar me... Po, flas shumë telefon, po nuk e kam për këdhelu, nuk kam. Kam një vit që unë nuk jam e çunin. E kuptova, po ke komunikuar me zotrin? Po. Çfarë thot? S'do me ma dhën. Po pse? Se di, se thot, do të mbaj dhe unë, sako e ke mbajtur ti, të mbaj dhe unë, thot. Po, ju keni bërë në një proces gjyqësor, apo jo? Ja. A nuk keni bërë proces gjyqësor? Ju nuk keni ndarë? Shka, ne, unë nuk isha cilibrim fakt, po ka njëjtër fëmijën. Kena jetu bashkë, po s'kam dash me bë cilibrim edhe... Qërën, po nëse ti shkon të takosha i të lejon? Besoj se po. Fakt, më gënjevi, më mashtrovi, se më tha vetëm për pushime 3 muaj, e unë e besova, kupton se print, a i print unë. Pëse nuk ma këthevi më. A nuk ta këtheu më? Ja. Po djali që thot? Se di rishu në frikë kur fletë para babës vetë. E, se është në prezencën e ti. E kuptova. Baba e shqiptar apo italian? Po shqiptar. A, shqiptar? Shqiptar është. Shiko, përfiton nga rastin minë, për parë se të tregoj se kush ka ardhur sot në studio, nuk ka lidhje fare me këtë që po flasim, por përfiton nga rastin t'i japësh një mesazh. Çfarë do t'i thoje? Shiko, ai nuk i ka qef këto gjëra fakt, dhe gjithmonë as ai s'ka dash me unë hap gjyq, do t'i thoja, ai është... Ne nuk po identifikojmë, kështu që... Unë jam nënë dhe normal që... Ok, dhe ai babai është, po unë e rrita 12 vjetë dhe a je di shumë që unë nuk jetoj dot pa ato. Unë pa Aleksin kur nuk jetoj dot. Qarë. Dhe unë nuk e di si kam një vit që unë... Si po jam bënë? Po, unë kam tre, po, kam dy goca dhe një cunë, po base për cunin jam shumë e të mandur. A je shë doj gjë, a je shë pasurja ime. Ndërko ke dy goca? Kam dy goca, i kam të rritura, shushur ato më rrej shumë në krahë. Aha. Kam shumë vajzat të dashurat mira, po më mungon gjysma ime. Do shikojmë pa kush ka ardhur sot? Po. Ja ta shohim së bashku. Jeta ime. E bukra ime. Qarë bërë. O jetë, po pse më gënjeve mua? Po, nuk të gënjeve, thjesht duhet të bëja surpriz edhe thjesht duhet të tregoj dy gjëra. Dhe më dëgjo pak. Arditje di shumë mirë që unë nuk jam vajza jote biologjike. E di historin. Dhe i tregova dhe se çfarë gruaje je ti. Unë thjesht duhet të falenderoj për çdo të mirë që ke bërë tek unë. Asgjë zemër s'kam bërë për ty. Ke bërë shumë. Më ke dhënë dashuri. Më ke dhënë dashurinë, po më ke falur dhe fjalën nën që mua më ka munguar. O jeta ime ti, më ti e vogla ime më. Edhe më ke thënë që do të bëj smet për të rjetën unë. Jo, unë kam thënë do plakesh. Do plakesh me mua, po. Edhe unë të premtoj që po, do plakesh me mua. Ai zemrën. Edhe do jesh për derisa të kem jetën unë dhe ti bashkë, do jemi bashkë. Edhe për ty. Dije që të dua shumë. Mos u ankos. Ti je fort, ti je femër pozitive, e çiltër. Pse e mbyllesh? Jo, e dini që unë jetoj për ju të dyja për momentin. Po, normale, edhe neve të kemi krah dhe ti na ke krah neve. Ke dy vajza të rritura, edhe na ke rritur me mundime, me sakrificat e tua, na ke folur shumë, na ke treguar për jetën, nga kjo del kjo, nga jo del ajo. Kështu që unë i kam marrë për bazë të gjitha fjalët e tua. Edhe do t'i marrë bazë për tërë jetën. Mbasë të ka mërzitur ndonjëherë. Ti e vogla ime kur, ti e di shumë edhe të kërkon shumë falje. Po, për çfarë kërkon falje? Që të ka mërzitur ndonjëherë. Jo, më të më kërkosh falje që më ke gënjyrë që di edhe sot më ke fukë. Këtu e ke më ndjenë. Po, këtu duhet më kërkosh falje që... Ti eshtë mendova që
Do të bëshe pak më mirë kjo pjesa që ta bëja publike këtë pjesë, falënderimin, edhe nga që ke dhe pak nevoj, mendoj për një surprizë prej djalit, prej vllajt, edhe t'jap dhe fjalën, ke dhe një premtim. Edhe ti do më japësh një premtim mua, po para premtimit tim do më thuash ti mua tani. Ai zë. Që kur të çosh në mëngjes, do dalim do pim kafe të treja. Kërkojnë gjëra shumë ekstreme ardhit. Se ekstreme. Do pim kafe ti, të treja. Ti gjithmonë e ke patur këtë ritual, vetëm tani është ky momenti që nuk e bëj dot. Shko, unë ju kam thënë këtyre të paktën këto kohë dua qetësi. Po prapa, jo qetësi, ajo. Edhe prandaj edhe nuk të tregoj të vërtetën se doje të paktën të dilje nga shtëpia. Dhe këtë ishte një fillim që ti të rimarësh jetën, sepse unë jam e bindur që çdo gjë do shkojë në vendin e vet. Sepse asnjë fëmijë nuk mund të ndahet nga nëna. Por të paktën ti të fillosh dhe të dalësh, të shijosh drekat, darkat, kafet me vajzat e tua, jetën tënde, sepse nuk zgjidh asgjë duke ndëjtur brenda në shtëpi. Është e vështirë ardhit se un kam hyrë në atë pjesë tani dhe është pak e vështirë. Do dalësh, do dalësh. Po duhet të dalësh, duhet të dalësh, Kristina. Duhet të dalësh sepse mbledhe atë energjinë pozitive. Duke ndritur aty, fillon dhe mendon dhe futesh në një qerthull që nuk del dot dhe nuk të bën mirë. Po, unë dal nga jo situatë nëse kam çunin në kratë e mija. Do ta kesh. Do ta kesh, pa tjetër. Bëj një udhtim, shko për qafoje, kalo pak orë me të, bëj një sakrificë, shko herë pasere, kupton, sepse duhet që edhe djali të ndjej prezencën tënde, sepse kështu duke qëndruar larg, duke qenë mbyllur, krijon dhe atë largesën, harresën, e kupton? Dhe merr avionin dhe nisu, shko, unë nuk besoj që babai do të pengoj, përkundrazi. Unë kam pas shumë ardhënie të mirë me babain e çunit, kena shku si shok bashk. Edhe shkojmë, po në momentin që më hangri pa besë. Shiko, ato janë problemet e të rriturve që nuk duhet të përcillen tek fëmia. Kështu që letë mos të lëmë edhe këtë shenjë televizive pas, për letë mbetet kjo marrëdhënie e shoqërisë mirë. Që ju e një shok të mirë, merë avionin, shko të shmalu, merë dhe dy gocat me vete dhe shkoni që ndroni bashkë. Ma dje, letë jetë edhe aji me ju, jep një shëmbullin e një qifti. Ardhit në mes një qifti. Babaj, nëna edhe djali, pastaj problemet i bartë në ju. Jemi në një ko e cila, unë mendoj që me zhvillimin i ka lënë pas shumë mentalitete të prapambetura, dhe kështu që duke qenë së bashku jepni dhe shëmbullin tek fëmijët tuaj se si duhet sillen. Jemi njerëz normal, kemi probleme, por fëmijët duhet të ndjejnë atë dashurinë e prindit. Ose në këtë jetë vetëm fëmijët janë pa fajshëm, pa diskutim. Ajo nuk ka faj. Askush nuk ka faj. Ajo është ashe pa fajshme. Po sigurisht fajet i kanë të mëdhenjt. Kur janë në rastin e asaj çka tregoi Vanessa, prapë ato janë fajt dhe fajt të rënda. Shumë ka flasim për babain, për maman, nuk i paragjykojmë, por një baba që detyron vajzën të martohet 15 vjeç, një baba që largon fëmijën nga shkolla, pa diskutim që është faj. Pastaj për mosmarrveshjen që kanë me njëri tjetrin, ato janë probleme që ndodhin të gjithëve. Ardhit, për nënën e vet nuk doja thoja, nuk i di si e ka pas jetën e vet. Unë nuk e gjykoj atë nën kurrë. Prandaj dhe nuk e prek atë tas. Jo, unë nuk e gjykoj dhe për kundra zi, kur bisedoj me Vanesën, mundohet nga njërë që të flasi në qika është për mamin e vetë, dhe unë i flasë gjithmonë, zëmër nuk i djetë si në na jote i ka pas probleme, ti nuk dojtë a gjukosh në nën tatë. Se asë një nën nuk e fëmijën posh, po vare ta njëtë e saj, se si ka qënë, kush ja djallin tjetrit. Unë uroj që të bëjtë më e mira. Edhe dojtë duaj që tjetën, arë të shumë vajzë mirë. E pam, e pam. Shumë vajzë e mirë. Sa vjeç je? 23. 23. Është shumë vajzë e mirë. Për atë që ka kaluar duket sikur është 33, jo 23. Po është shumë gocë e mirë. Dhe për pjekurinë që ka. I kam thënë që unë me ty do plakem. Se vërtet u kam edhe dy tjerë, po e i them me ty do rriqit jetë, me ty dua të plakem, i them se është nuk e di. I bie që ta marri bashkëshortin kollovar në shtëpi. Ty kollovar prandaj. Si ka që mua mos më nxjerrin jashtë. Jo, larg çau. Ja, s'u bë fjalë. Vanessa mund ta përqafosh mamin. Zemra ime. Sa jo më tu praktik sa fëmia. Lore, di. Ti kam bërë surprizë mamit. Unë të shumë.
prapë të bëjë. Edhe o. Shikoj çfarë momenti të bukur të solli Vanessa. E bukur ishte, po. E bukur ishte. Mirë, na shkruani 068-22-00-004. Na shkruani në Facebook, na shkruani në Instagram. Jeni duke i parë në këtë moment në ekran. Ne ju presim, sepse ka një mesazh për ty.